Një ndër elementet e sigurisë e një produkti është data e prodhimit dhe skadencës, të cilat nuk duhet të shmangen nga syri i konsumatorit. Konsumatori duhet të kërkojë produktin në etiketë, ashtu si kurse e cilëson ligji për mbrojtjen e konsumatorit në entitet për etiketimin. Shitësit janë të detyruar të sigurojnë që në madhrat për shitje të jenë të shënuara në gjuhën shqipe, dukshëm dhe kuptueshëm. Të intervistuar nga televizion yn, disa konsumatorë shprehen. Sa besim keni në ushqimet që konsumoni në datat e skadencës, a i kontrolloni ato? I kontrolloj, vazhdimisht. Si u duken, ka skadencat të cilat fshihen me gisht? Po, është vërtet, po qartë bësh, kur ketë nevojshme, do t'i blesh dhe gjërat. Në qose, nuk jenë ndërgjeshme që janë skaduara. Sa besim keni në ushqimet që konsumoni në datat e skadencës, a i kontrolloni ato? Ato si kontrollojmë e fare. Edhe s'kemi fare besim në ato. Të gjitha mishin ato shumë keq. Ka data skadence të cilat fshihen edhe me dorë? Pa shumë kemi marrë vesh në televizor që datat e këtyre bulmetit, kosit, që ata i fshihen edhe i qesin prapë me atë qmim. Shumë gabim. Sa besim keni në ushqimet që konsumoni, në ushqimet e ambalazhuara? Asi besim fare, 10%. Ka data skadencës të cilat fshihen dhe me dorë? Po, normale. Normale se po. I kontrolloni ushqimet kur i konsumoni? Jo. Sepse duke ditë që i kontrollon shteti dhe ne nuk merrna me këtë gjë, na. Merr shteti me këtë gjë. Keni hasur me ushqimet skaduara? Shumë herë. Shumë raste. Ka ushqime të cilat i fshihet edhe data skadencës me dorë? Ka që fshihet, për ku ta zbulojmë ne që fshihet, është vënë datë tjetër e re. Nuk dihet. Duhet theksuar se konsumatori, individ apo edhe tregu që e furnizon, duhet të jenë në gjendje që të dallojë ndërmjet cilësisë dhe sigurisë. Pasi vetëm kështu, të gjithë ne do të jemi në gjendje të vendosim parapërgjegjësisë ligjore fajtorët, si për shembull, tregu që zhvillon një konkurrencë të pandershme, ose në rastet kur tregtari përdor reklama mashtruese çoroditse.